Hisem Berisha nga Partia Demokratike e Kosovës i ftuar në emisionin Debat Plus me Ermal Panduren, për fitoren e lëvizjes vetëvendosje në zgjedhjet e 6 tetorit, ka thënë se ky subjekt e ka pasur të implikuar ndikimin rus. Është ky influencim rus, por jo i drejtë për drejtë, por përmes Turqisë dhe Serbisë. Të dyjave. Në këtë rast edhe mbi zotin Kurti apo? Nuk e di tash a kanë shtin kthehet zotin Kurti, a zoti ka xhir veselin apo zotin që e përmendet apo zonjën Osmani. Por na jemi dëshmitar ju gjithë këtu se Bashkimi Evropian ka miratuar një buqet veçantë. Pikrisht rreth kësaj teme. Për influencimin rus në rajon. Kanë probleme edhe ata vetë. Edhe t'jeni të sigurt se e njëjta gjë është thonë, ka trumbetuar që sa ditë që janë kryer zgjedhjet në Kosovë, influencimi i tyre edhe në zgjedhjet në Kosovë. Berisha po ashtu tregoi arsyen pse është bërë pjesë e Partisë Demokratike të Kosovës. Kam shkuar pas analizash të shumta dhe vlerësimesh të shumta, jo vetëm të aspektit programor, por edhe atyre që garantojnë programin e tyre, pra po flas për liderin, edhe pas një analize se kjo parti dhe programi i saj ose lideri konkretisht, jo Kadri Veseli. Kadri Veseli dhe programi i tij dhe me theks në programin e tij, mbështetja e luftës globale që udhëheqën SBA-t kundër krimit organizuar, nepotizmit, korrupsionit, e tjera dukurive që i çoroditin çevrisjet e vendeve siç jemi na fragile. Albin Kurti më ka shtyr, edhe Albin Kurti ka pasur gjuhë dhe politik. Ekipi. E për subjektin e LDK-s, Hisem Berisha tha se nuk ka qenë drejt përfshirja personave të vrarë pas lufte në fushatën zgjedhore. A i pashtu shtoi se si opozit do t'jenë konstruktive.